Do e të pyes e thot nëse lejohet falja me thojt e lyer. Është ndaluar apo e papëlqyer? Lejohet që ti ketë femër thojt e lyer kur falet, po gjithë problemi është tek abdesi, jo tek falja. Se çfarë do të bëj femra e cila i ka lyer thojt dhe do të vi koha tjetër e namazit dhe ju ka prish abdesi? Sepse nuk është problemi a lejohet më u fal apo jo. Gjithë problemi është kur vi namazi tjetër dhe është prish abdesi. Sepse nëse është thoj lyer dhe femra merr abdes, nuk quhet abdesi, pranohet abdesi. Kështu që pra namazi është i sakt nëse falet me abdes dhe lind pyetja, çfarë do të bëj motra e nderuar kur të vi koha e namazit tjetër apo i namazit tjetër që do të jetë pa abdes dhe ka nevojë për abdes? A do ta prishi prap? Nëse ka kohë dhe i ka kushtet dhe mundësitë që më uly e mu shlynë çdo namaz, halal i qoftë, elhamdulillah.